Gjithsesi të vdekrën të gjojnë. Gjithsesi të vdekrën të gjojnë. Këta e ka cek Ibn Kajimi, e ka cek Sijotiju, ka cek shumë lemat, Ibn Rajab Hanbeliju, të selë kanë folë për të vdekur dhe kanë shkru libra. Se Ibn Abdul Berri, Ibn Timije, ulemat të tjerë të cilët kanë thonë se të vdekurit në ndëgjojnë. Sepse ka në hadith Ibn Abbasit nuk ka njëri i cili ka lënë pranë të vdekurit të, që ka njëfë këtë dënja e që nuk e njëfë. Pra e njëfë. Me në njëfë. Nëse kemi njëfë. Ndërsa për me të ndëgju, kështu vesh me të ndëgju, këtu në fakt ka problemat e cilët kanë thonë se nuk në ndëgjojnë, para ta jenë pak, e shumë i ca lemave kanë thonë se në ndëgjojnë të vdekurit dhe kjo është mendim i favorizuar. Në ndëgjojnë të vdekurit, por, unë pa ta fjallë më herët edhe në dinë cilët Në njofin kush jemi, Për shkakun shkete babem i api selama i mnjehmu, shkë i midjes tem i api selama i mnjehmu, shkë i shoku tem i miku tem i api selama, selama aleke, o vla, filan, o i mnjehmu. U mnjeh kush jam, dhe freskohet, dhe vje mirë që në shkoha për i api selama vla të shokit e miku të. La ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah. Allahu na më shëroft të zëtë, sa të jemi në dynja, na më shëroft kur dalim për i dynjasë.